Rjedhe së komenteve dhe fansave të çiftit Luis Chiara duke se nuk i ka shpëtuar as moderatori Ariona Rusi. Se fulmi Ariona ka folur për rastet e përdhunimeve, gjithjen në rritje në vend dhe edukimin e djemve. Mirë po duke se një ndjekës e shqetësonte në video fakti që Ariona ka përmendur disa herë Luizi dhe Chiara në emisionin e saj, edhe kur ka patur të ftuar Dea Michel një javë më parë. Më fal, kam një pyetje për ty si gazetare se po e shoh çdo emision apo çdo puntatë që e bën nuk le pa përmendur Luizi dhe Chiaran. A nuk je zonja ta bësh një emision pa i përmendur këta të dy? Dhe të lutem, kur të ftosh mysafir në emision, fto njerëz që kanë bërë diçka në jetën e tyre. Si për shembull sot Barbie Horror që ke ftuar. Ka faj Luizi e Chiara që lejojnë të përmendet emri në çdo emision. Keni fituar nga këta të dy, por uroj që ajo kontratë të përfundoj sa më shpejt. Ka shkruar ndjekësi referuar emisionet se luan topi. Këtij komenti moderatori Ariona Rusi është përgjigjur duke thënë: "Më fal, dhe un kam një pyetje. Çfarë problemi ka që përmendet Chiara dhe Luizi? A mos do bësohem apo sëmurem kur i përmendim ne? Luizi ishte fenomen i këtij Big Brother, normal që do të përmendet se njerëzit e duan dhe duan të dinë se çfarë po ndodh."